Bravo, super. Ju lutem, ju lutem. Gëzohem shumë mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Po ne famsh. Ka përshëndetorin pranë në shkollën. Monumentin e ishte po drejton zinë. Gimi drejton qendrën tonë të artit publik, veprave publike. Edhe miq tan, që më kanë katolik, më thonë të vëshin pak drejt. E kam mbaruar pjesën e letrimit gurit të Qis, dhe kemi kemë fazë bronzë, po të erë në bronzë. Tiranë në qytet i të rive, në ka gjithë edhe neve përfshirë, dhe shpesëm në shtator të organizim një event të dhe neve që përfshirëse në shumë. Pra u qërcu, dhe temi konturi për në së vajfaqe. Ti ke marë. Ishe shumë brengësi, në pritë të mbarë. Kemi rukën së bashkë. Në pritë të mbarë. Në do të zotë i energjie dhe të mbarë. Jam shumë i lumtur sot që jam me një mik, me një vlla, do Marian, siç i referohemi gjithë në miqt, arqipeshkun tonë me të Kishës Metropolitane Katolike Tiranë dhe Durrës, po mbi gjitha një vlla edhe një shërbëtor denj, jo vetëm të Perëndis, por edhe të njerëzve të komunitetit tonë. Prej kohësh ne kemi pasur një ëndër shumë të madhe që është përtej vetëm besimit katolik, që është një ëndër besojmë panshqiptare, që ne të kemi në Tiranë, që shkruaj qyteti jo vetëm i Shqipërisë, po gjithë shqiptarëve, një shenjtore të Nën Teresës. Edhe nuk besoj që ka një moment më të mirë. 30 vite pasi Shqipëria ka vendosur marrëdhënien me Vatikanin, 25 vite pas kalimit dëmshim të Nën Teresës, shenjtore Teresës, Shën Teresës, gruaja me trupin e vogël por me veprën e madhe, ka ardhur koha që ne të celebrojmë këtë marrëdhënie dhe këtë raport special me këtë njëri të rallë, edhe unë nuk besoj që një kontekst me i mirë, ashtu si Perëndia na i solli gjërat mbarë, për të filluar sot rrugtimin drejt ndërtimit të shenjtorës Nën Teresës, mbi kodrat e liçenit artificial në zonën e njohur si Lapidari një ish, repart ushtarak i braktisur, është vërtet një bekim i madh për qytetin tonë. Edhe pavarësisht bindjeve që kemi, ne jemi gëzuar bashkë, edhe kur filloi tani po përfundon xhamia e re, ne jemi gëzuar bashkë për kolegët ortodoks, edhe kur ata kanë fituar gjithashtu një drejtë në kishën e Shën Prokopit e kthyer në bar bufe nga regjimi komunist, sot i është rikthyer aty komuniteti. Unë besoj që kur gëzohet një prej nesh ka gëzim për të gjithë ne, sepse jemi një familje. Aq më tepër që Nëna Teresë, shenjtorja Shën Teresa i ka kaluar kufit jo vetëm të Shqipërisë, por edhe kufit e besimit. Ndaj edhe unë besoj që në një shembull të asaj që ne kemi parë në Lourdes, asaj që kemi parë në Santiago de Compostela, të asaj që kemi parë në Medjugorje, të asaj që kemi parë te kisha Shënonoj në Laç, unë besoj që një vend peligrinazhi, një vend besimi, një vend reflektimi, një vend vllazërie i shkon Tiranës son. Ndaj edhe sot është vetëm fillimi, jo fundi i një procedure, pavarësisht se ne u morëm me qartësimin e tokave dhe gjithë le të themi punës burokratike, po sot realisht nis puna. Dhe me zipres që jo vetëm ashtu si kryeministri Rama në takimin me Papa Francesku zotoi edhe mori këtë angazhim, po jo vetëm qeveria dhe bashkia, po ndoshta ky është një moment për gjithë vëllezërit e motrat, pavarësisht besimit, që të japin një kontribut, të jenë pjesë e këtij misioni që duhet të jetë përtej marrëdhënies së qeveria, bashkia dhe kishat katolike kanë me njëri tjetrin, por të jetë punë e mirë e përbashkët që do të kthehet në bekim për të gjithë ne. Ndaj jam shumë i lumtur dhe mezi pres të dëgjojë çide ke i dashur. Unë jam shumë i njohur Zotit për këtë frymëzim e pikërisht falenderoj Zotin kryetar të bashkisë Erionin, falenderoj edhe Zotin kryeminist sepse realisht kjo ide që ka lindur këtu ka gjetur edhe bekimin dhe bashkëpunimin e qeverisë shqiptare dhe sërish shenjt, për këtë që i minjohë sepse Papa Francesku me këtë edhe gëzim të ti ka bërë në mënyrë që veçanërisht në përmjet nuncit apostolik të ndiqë të këtë proces edhe për të pasur mundësin që shenjtja jone madhe Nën Teresa, që na ka dhuruar një dashurit madhe, në një farë mënyrë të gjelën ne rikëthimin e kësaj dashurie me një shenjë që blerëson shqiptarët në mbar botën, në të një të nko bëhet një shenjë bashkimi dhe uniteti, e si që me drejtë po thua jeti, po me ndoj edhe unë mbi ato kodra, në njëherë kemi nevojë dhe ne të ngrimin këto lartësi shpirtërore, të reflektojmë mbi ecjen e qytetit, mbi ecjen tonë, mbi ecjen e vlerave, sepse gjithmonë më shumë mund të arrijmë këmbë, Nën Teresa në të vërtetë edhe në situatat më kritike të ekzistencës tonë,
bëhet ajo figurë uniteti për çdo fe. Në Teresa na bashkon të gjithëve, kështu që mendoj që kjo pikë, siç ka ndodhur në vende të tjera, akoma më shumë për ne shqiptarët në kryeqytetin e shqiptarëve që është Tirana, do të jetë një pikë uniteti për të gjithë pas një formë dasie ose kategori. Kështu që falenderojmë Zotin, kjo është vetëm fillimi. Në Teresa do të na shoqërojë, siç na shoqëron. Na shoqëron gjithmonë kur shkojmë nëpër botë. Se gjithë ne identifikojnë si bit, ose vlezit, ose pikrisht më shumë më thënë bashkomësit e Nën Teresës, me gjakun shqiptar. Madre Teresa è una delle grandi figure del secolo XX, non soltanto nel panorama della Chiesa, ma nel panorama delle grandi figure che hanno lasciato un segno nel secolo XX. Come rappresentante del Papa, penso che Papa Francesco sia molto contento di vedere che si dà rilievo a una di queste figure che hanno promosso la grandezza dei piccoli, hanno promosso l'attenzione a quelli che erano un po' scartati dalla società e che quindi diventa uno stimolo per noi oggi a seguire il suo esempio e a ripetere quella luce che lei ha lasciato. Ringrazio il comune di Tirana, il sindaco e il primo ministro che si è fatto anche lui portavoce di questo progetto e partecipo alla gioia dell'arcivescovo e di tutta l'arcidiocesi di Tirana. Quella cooperazione che diventa normale perché al suo centro ha la promozione di una figura che fa il consenso di tutti e che è anche una figura di cui abbiamo bisogno proprio oggi in cui si fa fatica a concepire dei progetti di valore collettivo, comune, nazionale. Madre Teresa stimola questa progettualità a livello nazionale di cui mi pare l'Albania ha bisogno.